Më mirë jashtë apo brenda? A, këso... Pytje nuk jam fart për këto pytje, unë jam diska vizitor për Kosovë dhe këto fart diska mbrenda Kosovës dhe Shqipëris. Po, si me ndonë, më mirë jashtë apo brenda? A, për me jetu jashtë mbrenda. A, ki... Pa, normal, me vend tonë nuk ka. Edhe një jetë, një standart, me kënë këta me nga punësu këtu, ko ma mirë edhe me nejtë në vend tonën, je... Êsh idealja, po mirë. Je ma mirë psikisht, tana në regullë. Sa e njini politikën në Shqipëri? Në Shqipëri... Ndishni? Po, e ndisi regullisht politikën e Shqipërisë edhe të Kosovës. Tësë situatën e ndarjes mi disë Berishës dhe Bashës që nda. Po, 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 po. Po, mu ma merë mendja apo kopton Berisha kërë ka dha kontributin e vetë, a nuk ka qenë politikë heqë, unë jëmë përkras pak i Berishës edhe nuk ka nevoj për shemëll ashtu që shtuin anan në Kosovë fund pusit mi qitë Berishën, a i njeri Berisha, apo kopton. Kërë një kush është më mirë? Luli brenda apo Berisha jashtë? Mu ma merë mendja ma mirë do të me konë Berisha në brenda e jashtë Luli. Dhe ishte e Luli. Po. Po pëse mund të kënë zirë, pëse në zorë? Qa gabimi ka bogi Berisha? Gabimi se i ka dhonë hapsin shumë, apo këptan edhe nuk e ka qitë njerën e duhur si duhet Shqipëris. Luzimi ka bo gabimi pisi ka hinë auko, tëse Partia Demokratike ka pas Shqipërin apo këptan ndorë edhe nuk u deshta shumë tani do më thonë e ka marrë lullëzim bashkë edhe nuk ka pas sukses apo këtonë politikë edhe për mendimin tem do të më thonë të rheqë apet sa le Berishë me qitë ato. Ju vrahu këndarje e këtyre? Normal po. Cile ndarje ju ka vrahu më shumë? Midis Berishës dhe Bashës apo Donaldi dhe Borës? Ja, normal Bashës edhe lullëzimit. Pra ato se kënë është, ju ka shqetsu fare? Jo, heqë.